Një pytje kisha në, në që ose më lejohet të flasë para qëtari. Problemi është... Raqit dhe mirë e arkitekt. Problemi është që në të arë të propozuar për pjesën e zonës historike, këtu ishte një shpjegim që quaj qendër historike, unë mendoj që duhet i pindarë pjesa historike qytetit, qendra historike qytetit nga ansambli tradicional urbanistik. Për vetë arsye sepse këto aktualisht rregullohen me ose funksionon me dy rregullore të ndryshme dhe ne e dim që nuk mund të trajtohet pjesa historike Lagjestre, pazari Korçës apo bulevard Republika me të njëjtën rregullore. Ktu është një arritje që ne kemi arritur. Mund të përcjellim po çfarë? Po më shkruaj si më specialist shumë. Suggest regarding the historical center and the historical forms that is presented here, like a historical center. You include also the city center within the boundaries. The fact is that the urban traditional ensemble, that is the historical ensemble, function due to some regulations that are regarding to this zone, the city center will function with this center. Yes. No. Historic center. It's here. Pazari. Historic center. Yes. This is an ensemble. Which is the difference? No. It's not a zone for. It's not a zone for apply the same development principle of the historic zone, but this is one to apply some morphological parameters to keep the existing character of the city center, not the që të dërmisht të në plan e regulus dhe tjetë tjetër zonë, me tjetër densitet në timi, me tjetër karakter në timi, në krasim në ansambli. Se po i futëm të dy ashtu, në rrëpë të kjo lukë që në kemë dhe. Dhe që në historikë atë jeshtë një rrëpë, sotit. Historical center of approval for building by the monuments in Tirana. And these two, three zones, that is Bazaar and these two zones, cannot be the same like the urban traditional ensemble. You have to represent for this zone. Other, according to cultural heritage, in the so-called historic centers. This area. Yeah, the historic centers. This is the terminology of cultural heritage law. According to this law, in the historic centers, it's not allowed, not any new building, not even the reconstruction is not allowed. That's why it's very critical, the terminology, the definition. Because if we say historic center, it means closed. No, if we say ensemble, then The idea is that we're talking about conservation, not to freeze the what is happening then and let the building to collapse. We're talking about conservation, using local materials, using the existing materials, and this kind of things for this development. We will specifically say that it's not allowed to build in these areas, but it has to be according to the style of this area. This is what we wrote also. According to the style of this area, according to the building materials that are being commonly used, and according to the design standards that are common for this area. I understand, but if you define it as a historic center, then you can make a regulation saying that new construction, new buildings are allowed if they respect the certain criteria. Exactly. But this will be a regulation. Above the regulation, we have a law which says historic centers, no building is allowed. That's why you have to be careful with the definition. Mm-hmm. Because in the legend, you have separated these two areas. Yes. But you have to separate also by the definitions. Definitely. We will separate. And also the same problem we have with this C1.1.
Yes, this is definitely historical core zone, which is not the correct definition. We will use this definition. Center of the city, city center. Yes. Mendoj që kjo zgjidhje aktor është bërë shumë më mirë, domethënë që kanë mbetur pjesa e shkallave të varet dëshmorëve, pjesa e gjelbër, po pyetja është këtu. Pas urbanizimit të kësaj dhe studimit të këtyre zonave, në këtë zonë do marrin prona ose do ndërtojnë vetëm pronarët e këtyre pronave apo dhe pronarët e këtyre? Nuk e thamë, ne po pyetim. Tani këta këtu do marrin këtu? Dhe a është e mundur që këta këtu të marrin këtu? On the zone that you provided for residential, who gonna have the right to build? All the owners in this line. All the owners in this line. Yes, they have to make an agreement. Not only the owners. They have to make an agreement. All these owners have to make an agreement prior condition for the construction there. Gjithë pronarët brenda asaj vijës në pikë do të marrin të drejtë të ndërtuar me çdo zonë. Zona e kryqëzor, zona e shipit. E gjitha thotë. Ku e ke kuptuar me pikë? Gjithë pronarët atje do marrin. Gjithë pronarët do marrin në këtë. Do të thotë ti do të ndërtosh në pronën tjetër. Very important factor is to find out how many owners there are. This is the little plan is to find out and yes. To make the study, and this is the local area development document that has to be applied before the plan is here. The local area development document has to be applied. It's important with the detailed plan to be identification of all the pronarëve and the management of the pronarëve. Ka dhe një ide, jo ide, po që faktikisht duhet të funksionoj. I qovë se në planin pavarësisht, sepse nuk e marrë pavarësisht, në planin e vjetër, regulues, ne kemi zonë, banimi në perspektive. Ky është një temë që në planin e mungon. Në kuptimin që zona zvogëllohet që mund, po që janë të zonat periferike, që janë me... edhe një zonat periferike, si që janë këto zonat këtu për shembë, ose këto, duhet që të taktohet si zona perspektive banimi. Pse? Sepse në qovë se me i lem, ne janë zona që me infrastruktur, nga anë që nga anë e bashkis, mund të mullohen shumë vonë. I will say something. First of all, Basically, what you see here is a regulatory plan for the next 10 years. Ten or 15 years. In concept, all the area is a conceptual idea, what you see in the other map, can you put the other map above? As a conceptual idea, these areas are part of the urbanized areas, but it's not, you cannot. Doesn't matter now. Yes, these areas are part of the urbanized areas to be urbanized in the future. But this is not, if you want to urbanize these areas, first, the idea is a gradual development. First, you develop here historically.